Shkelja Fatit për kompletimin e përbërjes së Komisionit për monitorimin e medjave gjatë fushatës elektorale mund të bëhet shkak që zgjedhjet të mos mbahen këtë vit, por ndonë se kanë shkelur Fatin për kompletimin e përbërjes së Komisionit ad hoc për media, antarët e këtij trupi thonë se nuk do të bëhen shkak për shtyrjen e sërishme të zgjedhjeve. Goran Trpenovski, preqytarit, marrveshja për antarin e 5 dhe deri më 31 gusht, kur duhet të mbahet takimi liderve ku do të vendoset nëse janë plotësuar kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve në fund të këtij viti. Jemi marrë vesh që detajet të mos publikojnë për të mos e dëmtuar procesi dhe të mos shpallemi ne si fajtor për shtyrjen e zgjedhjeve, pra nuk japim më shumë detaje. Megjithatë, jemi optimist dhe do të punojmë për të kryer punën tonë, u shpreh Goran Trpenovski, antari i komisionit ad hoc. Ndërkohë, Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë Opozitare ende nuk ka publikuar as emrin e kandidatit për kryeredaktor të lajmeve në televizionin publik. Këtë pritet ta bëj pas takimit të liderve më 31 gusht nëse arrihet marrëveshje që zgjedhjet e parakohshme të mbahen në dhjetor. Sipas informacioneve jo zyrtare, keq kuptimet kryesore kanë qenë rreth asaj se si antari 5 të zgjidhet Sefer Tahiri ose Daud Dauti. Për njërin grup të antarve, Dauti nuk ka qenë i pranueshëm pasi që ka qenë antari komisionit për lustracion, ndërsa për të tjerët nuk ka qenë i pranueshëm Tahiri pasi që ka marrë pjesë në ngjarjet partijake. Pas akuzave të ndërsjella dhe ofendimeve në rrjetet sociale, Dauti komentoi se ai dhe Tahiri janë shndruar në dëm kolateral. Ai theksoi se sipas tij ka qenë degjutative që dikush që është zgjedhur nga partia të kontestojë të tjerët si të tillë dhe të kërkojë profesionalizëm edhe pse ai nuk është zgjedhur si profesionist. Sefer Tahiri vlerëson se disa kompromise paraprake kanë sjellë deri tek zgjedhjet e përkohshme, si është ad hoc trup.